Kërkesa e sektorit privat për punësim në rajonin e Vlorës këtë vit parashikon një fluks shumë herë më të lartë të punonjësve të huaj krahasuar me vitin e kaluar. Zyra e punësimit e konfirmon këtë fakt me disa qindra kërkesa nga subjekte të ndryshëm për punëtor të huaj. Kemi pasur një rritje të kërkesave të aplikantëve të shtetasve të huaj për punësim në gjithë rajonin e Vlorës, duke përfshirë këtu dhe Saranë dhe Delvinën. Shtrirja është e gjatë, sepse përpjekjet e punëdhënësve për të rekrutuar këta shtetas të huaj për punësim fillon qysh në fillim të vitit, pasi vinë sezoni turistik dhe ata duhet të kenë një fuqi punëtore për të realizuar aktivitetin e tyre, kryesisht në turizëm. Por cilat janë nacionalitetet që vinë më së shumti të punojnë në rajonin e Vlorës dhe në çfarë fushash? Këto kanë qënë të shtetësive Bangladeshas, Indian, kryesisht punëtor të pa kualifikuar, elementar, punëtor pastrus, për punëtor plajë, punonjës plajë, ka edhe kërkesa nga punëdhënës të cilët kanë një aktivitet në ndërtim, për punëtor ndërtimi, kemi dhe shtetas rus Ukrainas të cilët më shumë e shtrinë aktivitetin e tyre përsa i përket në fushën e pasurive të paluajtshme. Kemi dhe shtetas turk të cilët aplikojnë për punësimin e tyre këtu, kryesisht në sektorin e shëndetësisë. Kjo kërkesë e lartë për punësimin e punëtorëve të huaj, por jo vetëm, është reflektuar edhe në numrin e lejeve të qëndrimit që janë lëshuar nga Drejtoria Vendore e Kufirit dhe Migracionit të Vlorës. Nga janari deri më tani, kjo drejtori ka lëshuar plot 2720 leje qëndrimi për shtetas të huaj në Vlorë, Fier, Berat dhe Sarand, ku më shumë se gjysma janë për motive punësimi. Referuar këtij trendi, pritet që kërkesa për punëtor të huaj të jetë akoma edhe më e lartë në muajt në vijim, pasi me afrimin e sezonit veror, subjektet do të kërkojnë plotësimin e stafeve të tyre.